Këtë të mërkurë është zhvilluar mbledhja e radhës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, nga ku kreu i këtij institucioni, Ilirian Celibashi vendosi të shtyjë miratimin e fondeve vjetore për partitë politike. Ai tha se kjo shtyrje po bëhet pasi në datën 31 mars është afati i fundit për dorëzimin e raporteve financiare vjetore. Kemi marrë disa raporte nga disa prej kryetarëve të bashkisë, po janë shumë pak. Me këtë rast, ta risjellim përsëri në vëmendje tyre këtë detyrim që buron nga kodi zgjedhor. Ndërkohë, vlen thirrja edhe për vetë zgjedhësit për të kontrolluar emrin e tyre në listën e zgjedhësve, por gjithsesi këtë temë duhet bërë edhe nëpërmjet fushatës edukuese dhe informuese në media dhe në rrjetet sociale. Pra çfarë ka rëndësi është që ta risjellim edhe një në vëmendje të kryetarit të bashkisë të detyrim të tyre. Sipas Celibashit do të shikohet kush parti sjell raporte, pasi sipas ligjit nëse nuk dorëzohen raportet financiare, partitë nuk përfitojnë fonde për vitin pasardhës. Të ambienteve ku do të vendosen qendrat e votimit. Edhe pse duket sikur ka shumë kohë deri në 14 maj, por ndërkohë kemi të nevojshme të dimë se si është situata e ambiente ku do të vendosim këto qendra të votimit. Ndërkaq, në bazë të projekteve të vendimeve të KSZ-s janë total 11 parti që përfitojnë nga fondi vjetor prej 345.6 milion lekësh, me së cilave dhe nisë mathurje vetëm forcë politike, që në zgjedhjet e 25 prillit 2021 nuk siguroi dot një mandat deputeti. Fondet vjetore nuk do të jenë të vetmet që do përfitojnë palet politike. Viti zgjedhor i jep atyre mundësinë të përfitojnë para dhe për fushatën elektorale. Për bashkitë përfshirë dhe Partinë Demokratike, të cilët bojkoti i zgjedhjeve të 2019-s nuk do ta penalizojë për paratë.